Banorët e fshatrave Bellov, Rabdisht, Cerjane e Zagrad në bashkinë Dibër kanë dalë në protest këtë të shtunë për gjendjen e keqe të rrugës së tyre, që i lidhë me qytetin e Peshkopis. Banorët shprehen se në këto 30 vite askush nuk ka menduar për ta, minimumi i për rrugën, e cila bëhet e pakalueshme sa herë ka rreshje shirash apo bore. Edhe pse prej 2 vitesh njëri nga këto fshatra, Rabdishti, është pjesë e programit të qeverisë 100 fshatra turistik, asnjë investim nuk është bërë në të. Në këto kushte, banorët paralajmërojnë bojkot të zgjedhjeve të 25 prillit. Kjo është protesta e dytë që bën fshati Rabdisht, por tani janë organizuar edhe 3 fshata të tjerë. Cerjan, Bellov dhe Zagrad. Duke u nis dhe duke marrë shkak nga taksa që paguajnë 70 makina që kanë katër fshatra, këtu nuk është bërë asnjë gu, nuk është lëviz. Rrogën e marrin, punë nuk bajnë. Kandidati për deputet ka arsët, për i zëm ka rasisht, nuk ka arsër politik, për kjo është një ngjyrë që është ngritë popullë vetë, nuk e ka ngritë Luan Haka ne e dikus tjetër. Gjëmë nuk është politik, kjo është për interesat tona. Luani është me fatë që erë këthu, pa që është protesta, ku si është gjendja. Ki ka arsë i banori pshatit Cerjan. Ne, Luani, me qëse kemi Luani këtu, i kërkëm që mbështes vetëm me rrugë, se gjithë qëtë nuk duhëm. Po, të shkonim botime? Valla e së di, e pak e vështi. Ta shofim, shofim angazhimet e strukturave politike. Si mos nga premtojnë vetëm me letër, po nga premtojnë me fakte. Luani t'japim një premtim si banori i Cerjani, duke japim premtim si politikon. Na është herë dytë që dalim për probleme rrugë. Edhe imi shumë të mashtruar se asnjë nga qeveria nuk erdhi ta bëjë një kontakt me na nga që i bëm videon e parë. Edhe shumë të gënjim. Na sot imi mbledhë gjithë katër fshatat, Bellov, Zagrad, Cerjan, Rabdisht. Vetëm për rrugën, vetëm për rrugën, asnjë gjë tjetër. Asnjë gjë tjetër. Ne këtu nuk kemi ason politike, ason rrugë. Se edhe radhën e parë, durmar, ishin e politikon këtu. Asi politikë në skatjon. Edhe na kemi ndalë vetëm për drejtën e rrugës. Na njerë e kemi marrë vendimin tonë, që nga që nuk ka bërë reagu asnjë nga kandidat edhe nga qeveria, na njerë kemi marrë një vëtësme ishë nuk do dalë në votime. Nuk do të lejmë ku të i votimi. Edhe i bëjmë thire, edhe ati të pandërgjeshmi, fshata që e kemi, po shkët majë ku të i në votimeve, a që këtë bëhet komshime me deputetë. Se ku pëshime me fshati nuk omo. Ju faleminderit që keni ardhur në mbështetin. Ne kemi dalë këtu se të kërkojmë një drejtën tonë. Nuk kërkojmë diçka, kërkojmë rrugën. Që 30 vjetë kjo rrugë o hapë që shko komunizmit. Pra ndaj, kush ka ardhur tuk e ne, ndesh demokratën, ndesh socialistën, në kam premtu, si në abë një votën, bëjmë rrugën. Kanë ardhur, kanë marë votën, ka shkuat që në deputetës që janë kujdesu ishë për ne. Ne kërkojmë sët të regulohet rruga. Ne këmë ndalë protest, por jo pun qeveritare, pun të drejtave tonë zonës tonë. Kjo zonë e Bellovës? Jo, kjo është një zonë që 30 vjetë, që 30 vjetë, të kam bi 70 makina, si ka 500.000, 35 milion, 100 metrë shdo vitë, 30 vjetë ka 100 metrë, ishim bërë 3 km rrugë. Pra ndaj, ne që 4 fshatra nuk nga bëgjë, ne nuk marim votem, nuk votem asë një. Nuk ka qështë i politike kjo. 30 vjetë një gurë që kanë hekë, jo sot, jo nesër. I bion paret i pusin nga për pronja për të bë pedonalin për Shkopi, nuk i pojnë për rrugën tonë. Të 70 makina jonë, siguracionet e litrat i dunë këta, pa ardhë mui, siguracionet takë, se nuk lënë qarkullim asë një. Që kjo shteti e dironë. I pranishëm në këtë protest ishte edhe kandidati i Partisë Demokratike për qarkun Dibër në këto zgjedhje Luan Haka. Ai ju premtoi se rruga e fshatit e tyre do të asfaltohet me ardhjën e Partisë Demokratike në pushtet më 25 prill. Ju keni fatin që sot më mbështet mua. Pra va kërkoj votën si vëllezër si biri këtij saj zone. Unë për sa kum qen, i kum dhon prava të besoj. Unë kum qen 3 muaj drejtor rrugës, ju më ani mend kush ka qenë këtu. Që a bisha traktorin e kum hek prej rrugës kryesore, kum bërë Rabdisht, e kum qohë në Cerjan, e kum qohë Zimur. Unë e ndoj që duhet me mështet mu. Së është pon politike kjo, se u të ishe politike isha arë me struktura, si thota, kisha arë me njëzë, me këta partije, me këtë, me këtë. Unë ke ju, nuk kum martë, aje unë gjusë skarë, gjësë skarë, aje nuk kum gjilët hatri mu.